Të dhënat nga anketa e barometrit të Ballkanit 2024 treguan normë të lartë papunësie në mesin e të anketuarve në Shqipëri. Nga 1000 të pyetur, 20% ishin të papunë në vendin tonë, niveli më i lartë rajonal dhe me një diferencë nga vendet e tjera. Mesatarja rajonale e papunësisë ishte 11%. Niveli më i ulët i papunësisë rezultoi në Kosovë, më pas Serbi, Mali i Zi, Maqedoni e Veriut dhe Bosnjë. Në mesin e të anketuarve, gjithashtu Shqipëria kishte nivelin më të lartë në rajon për vetpunësimin, përjedhoi përqindjen më të ulët të punësuarve me pagë. Në 1000 persona të pyetur në vendin tonë, 39% e tyre ishin të punësuar me pagë. Banka e Shqipërisë, nëpërmjet të dhënave alternative, referoi se ka një rritje të ngadalë të punësimit në vitin 2024. Treguesit thonë se prirjet e bizneseve për punësimin janë zvogëluar gjatë tremujorit të parë të këtij viti, ndërkohë që situata vlerësohet e përmirësuar gjatë tremujorit të dytë. Treguesi i punësimit ndoshta do të psoj ndryshimin më të fortë nga të dhënat e reja të censit 2023. Popullsia në moshë pune 15 deri 64 vjeç është reduktuar në mënyrë të ndjeshme në periudhën mes dy censeve 2011-2023 sipas të dhënave të Instat. Rezultatet e censit 2023 tregojnë se popullsia në moshë pune ishte 1.500.000 persona nga rreth 1.900.000, pra me rënje 18.3% në krahasim me të dhënat e censit 2011. Reduktimi i popullsisë në moshë pune do të ulë treguesit e shkallës së dembelizmit në Shqipëri dhe do të ndryshojë në mënyrë të konsiderueshme treguesit e punësimit. Në fund të vitit 2023 ishin të punësuar zyrtarisht mbi 1.2 milion persona në moshën 15 deri 64 vjeç, të cilët përbëjnë 80% të popullsisë në moshë pune.